Edhe shërem, ko me pozis të femën, i lutë në lojtë kush vjen, se be bote on ma orë. Gjumë, me këshyrë shka ko, femëna, unë e di. Me emër të lojtë vetëm e punë, ju me di shka të frynë, eksistene që shkrujnë, ja, na e kemë vetëm punë. Vjen femëna, që s'ko fëmi shumë vjetë, unë e ja bëj pytjet. Me pytje di, e suksesin e soj, so ko, e rosti porë. Gjithë të femën që ka orë këto, gjollë, papi, i kanë qelë, i kanë thoni ki kanolet e bëllëta. Asë një femën së më qëlloj me kanolet në bëllëta. Po vetëm i kanë gënyu për të, sa porë jam kanë morë, këmë thonë 6-7.000. I këqyri grotë që s'kanë fmi, shumë vjetë, kanë probleme me dhimët. Kush, të ashtë, Alloj është një, po na ju më nimujmë shumë. E, këto femënat nona që s'kanë djollë, vinte unë shumë. Unë e mirëna me shumë sene tjera, ama këtu i kam parasysh ma të porat së të zanit. Dhe me thonë dhurota jem, ma e modhja që është që egziston. Se thujnë gjinja të bina kërë, zero, zero, të bim. Jo. Këtu për mu së zblejnë kur gjo. Se asë nuk jem pasunike, asë sen. Unë e banesën me qiroj kam. Po, dhurota jem është një nonë me më po kër u gëzu, kër u kanë në luti, se kanë edhe maltretime në femnat, në shpe. Pse s'po bën fmi, kështu, kjo është shumë mbrejnë mua dhe. Aja s'ko faj, aja është Alloj e këndur. Edhe shërem, ko me pozë gjithë të femën, i lutë në Allojt, kush vjen, se be bote onë ma ordë. Gjithë të non, letë gëzuhut me fmi. Qëre, une në mushën 15 vjeqore, une, kur e martu, në ashtë edhe intervju e kanë një, kur e martu në atë shpi, e këm po që, jëmë qënë më njëzë, e këm po që shumë presin me radhë atë, se këm dit asë shka o pëndodhë. Po e këm vetë purin tema, e më ka të regu që shtu e shë vetë, kështu që si ja këm shku në atë shpi, ja këm fillu me këtë drejtim, do me thonë mjek e populore, së kur trashegim që e kim që 100 vjetë. O konë shif Goronka, kitë Kosova e ka një, Gjyshja, Vjera edhe onë. Unë ja këm fillu më mësu minerë, se më ka hinë zemër, gjithë nënë që jartë ke këzume, une diqysh me lotë ashtin, me bejpë mas 20 vjetë, 15 vjetë, edhe ta është unë 5 dite, mo nuk e këm shlu kur, që 38 vjetë. Jetojnë fillon, në shta gjinja s'kanë ngu shumë, po kanë vejtë shumë, ku gjinë të trashikimtoria e shifë Goronkës, unë jam konë jashtë, po në gjithë virë këm morë ka 3 muj kotër, këqyrë këmë shëru, po tashte, dhe me thonë, o shpërndorë djetë sociale, tashte shumë vinë të onë, kanë një besim të fortë, që shë kanë qatë besim, onë e qashto jam, edhe e vërteta jam, në gjumë me këqyrë shka ko, femëna, onë e di. Me emër të alojtë vetëm e punë, ju me di shka të frynë, eksistene që shkrujnë, ja, na e kemë vetëm punë. Fatime Selimi ka mbi 38 vite që e praktikon këtë zanat, e për të nuk ka vlerë asgjë më shumë se buzëqeshja e grave që përjetojnë 7 zanin për herë të parë. Vjen femna që s'ko fëmi shumë vjetë, unë e ja bëj pytjet. Me pytje di, e suksesin e soj, so ko, është pak ma zorë, është pak ma letë. Pytja por është këtë grotë që kanë abortu shumë e kam letë pa problemë, një abortim e posë. Edhe shkojnë asi mas femnës që shko punën. Tashtë, unë e këmë rri ma shumë sa të mija, dhe me thonë, me shka këmë rri ma shumë, me biomil, shka e japë për qëliza. Se atëherë ato nuk kanë ditë me vetë a kanë qëliza burët, ose a ko qëliza, a ki qëliza të tashtë këmë që dyu ma shumë për këtë punë, këmë arritë edhe të qëliza të mishtu. E tashtë, une, të me thonë, ju një moj, që kjo është asistentja me mu, për bëfasuot, që është nonat për kanë sukses ka që shumë. Une me mjekësien e Kosovës, jëm mitë pa menë, që këmë po që një muj, që ka roke volja në rjeti sociale, që ka nërdë, une për viti, qëre ju që po livdu, në, se s'kom që po livdu, po, në zero e kësha qitë, që ju kanë po nona me lotë që më kanë ordë, e kanë ordë infermire këto, më kanë kalëzu që punojnë të gjinekologjia shakani, le e keq pak për 6-7 vjetë, mësë me bo fëmi, mi morë 7-8 euro dhe të mi, milion grotë pa fëmi, ja o mirë kjo, kësë është mirë.
të mjekësia Kosovës se ko gjenë që s'kanë bëk e jopin parën për me bo një fmi. Unë e këmë këshyre ma shumë falë që kjo është këtu prezent. Hitë se këshyre që s'kanë, unë e lypi njërësën temë, nuk ma jepë ditën e mirë, veç që i shola ki sukses. Kur gjo ma shumë? Mas pori, rosti porë. Gjithë femën që ka orë këto gjollë, papi, i kanë qilë, i kanë thoni ki kanolet e mbëllëta. Asë një femën së më qëlloj me kanolet e mbëllëta. Po vetëm i kanë gënyu për... Sa por e apë kanë mori, këmë thonë 6-7.000. A është në regullë kjo, unë e të kejtë Kosovë, letë njim, se si njës mjekë më kanë kaldu me emna mjekë, të s'kumë dishtë mjëm një emnat, si njo. Po, ata mjekë që i bojnë kështu, është marri shumë. Se nonat kojnë këtu, i kanë dhonë pore me 1000 euro, e tashti nuk është në regullë që kjo heqë. Beso që jem lëndu shumë edhe stres këmë orë. Ka orë personi kjo vetë kënë këtu, ka kojtë, e kanë pi, e kanë i të javje të qelizat. Të e lonë këto pa qeliza. A është në regullë kjo? Unë jem befasu shumë. Për veti shakumni për një mujtë ashtë. Unë e nuk besoj mo, ju kisha thonë femnave me këqyr një mjek shumë të mirë, shumë me besem për me shku të qaj mjek. Ju lutna, krejt nonave, mësë shkoni pa një uftë mirë mjekon, se o të jënë të ju lënë pa fëmi. Kanë operu, më shkuj pa e posë njëtë burin. I ti drejtojna kanolet, buri nuk ko lidhje me kanole. A i ko lidhje me bro, si kur i kumë shnu është plot këtu. Edhe që shtu. Së përdi, jem bo nervos shumë, beso që nuk përdi ashtë ka me full. Që akum po une. Ajo kundërshton mjekësin moderne, pas rasteve që ka trajtuar, e kështu duke i kritikuar rënd gjinekologët. Ata më zganin me këtë sene për t'i qelum, s'për t'i qelum. S'ko lidhje, jo e ki onin zemër, si zemër, jo t'ka hi, t'ka këtu prap oni, asë një sen se mora pi që ty një seneve, po one e mora, kejt, one shka shumë letë më shëru. Edhe t'ka shku bruhi në lukës, në këthis, nuk shka në bruhi. Pse po i gënin femnat për e upin shprejsën, pse? Po, që shjo më rësot e rosti këtë që to si gjëna ishin, për drenicës kanë orë. Më kanë hup shprejsën, gruja kur gjo s'ka posë, që so vjetë të shku në përmjek, oni i fëmijës, shkon i hen për shemull, qa që pusht i hen në kukë. Aja ko dhimë kur t'ja nëzirë, aja mundet me linë fëmi, mundet që lizat mund më shtu. Pse me shtu, me mbonë që so vjetë pa fëmi me lo. Unë ju për ju thëmë, ju lutna, moni besës është porja kur gjo, shka është një prend me lonë pa fëmi. Sështë porja, kjo butë nuk kena me jetu gjëth, as kena me morë me viti kur gjo. Për me lonë një fëmi, një nonë pa fëmi, a ke një fëmi ju vetë be mjek, gjinekolog, a ke një fëmi vetë? A e me noni me konë vetë në venën e qatyne që po vinë për kërkojnë ndim. E moni se është gjëna shumë, këtë amanet të familjes së bashkëshortit, ajo thotë se do e vazhdoje edhe për shumë vite. Shumë më kanë rohë dë roste që alonë ndurë si këmë posë. Si për shemëll, personja ka orë që 8 vjetë që kanë Prishtinë edhe i thujnë ti e nuk i delë e ka 3 mujë në toalet, për do me thonë, vetë se i s'pëdi që me ta spjegu, s'monët, i thujnë e ki zurën shumë trosh, e t'gotë. Mjekët, du të me ta prej krejt, pa që orë dhe gjysën, se shnushësh. A për kupton, edhe s'ko ndjenja për s'nin kur gjonë, kur i vjen me shkumë veci s'nin kur gjonë. On e tretën e ditës, kur e kum ko më ndurë, kum thonë që kjo rasë sivë të pëmbje, e kum po me durë të mija shako, edhe kum shti ndurë gruja, e ka orë femna, e këto më ka qofë, penin ndjenjen më njerë, kum do në veci më njerë, që kjo vetë të letë full që ka po të one. Faroste kum shnush, s'po di ma mirë s'pjanisiv, ka orë pi kuracis aja sojpat, 30 vjetë e kanë rejtë që ko kancer, qëto, qëtë anën e ka posë kështu, këto, ju ka posë sukur si një guri. Tha po më rejnë kojke, s'kam shprej se më ka thoni ki të mori, ki kancer, ki... Po. Edhe kum ka pëndur, kum thonë Allah ndër tone, e kum ka pëndur, e kum ngu ka, e ko këtë izën kërkonë së një kum gjithë, e kum shku ka dalë, aja ki shku me vjetë këto ju ka, kaj ka shku, ka bo siguri.
e kum ka beso me emër të Allahit, me njëherë me të parën, është pak zërë, me flokët madhe, e kum shtinja to dhe ja kum zërë. Ka pos dhim qashtë forta, të sefte. Amo, kur e kum qelë, ka orë këtu të kajt, ju ka drejtu dhe koma, s'kish mujtas me koma e zë, këton. Tha mi qelë, se do, zot jetër butë, o, për kune, kumës më kone knatë që farë urime marron, që pi pështoj gjinën api bruhit, pi lukëthit, pi dhimve mardhonje. S'po di, shka me përmenë mu, jëmë të qëru shka mësë.